Një video mesaj juaj në mbështetjet presidentit Erdogan në Turqi, për zgjedhje. Në fakt, një kryeministër tjetër i shqiptarve, ai i Kosovës, Albin Kurti, bëri fushat në Tiranë. Ju nuk mbetët dash mirë, të gjithë e kritikuam. Pse kjo ndërhyrje juaja Në zgjedhjet, s'kanë fare të gjëra dhe nuk është ndryrje, këto janë praktika që ndodhin. Albini për shembull ka bërë një video mesazh drejt për drejt ku i ka kërkuar shqiptarëve të votojnë Joe Biden. Edhe s'ka asnjë gjë skandaloze në këtë, përkundrazi është një gjë normale që e çështja është pse bëni një veprim për cilin keni kritikuar ose keni patur rezerva kur e kanë bërë të tjerët, si rasti Albin Kurti. S'kam kritikuar askënd, nuk e kam kritikuar si Albin Kurti, më që ka në Tiranë.